Edhe organizata veteranëve të luftës së UÇK-s për nder të përvjetorit të 7 pavarësisë së Republikës së Kosovës bën homazhe për më të merituarit e kësaj dite. Me këtë rast u nderuan me 1 minutë heshtje dhe u përkujtuan ata që u flijuan për këtë ditë që ne e festojmë sot, pra pavarësinë e Kosovës. Fillimisht homazhe u bën tek lapidari në qendër të qytetit të Gjakovës, për të vazhduar më pas tek shtatorja heroit të kombit Agron Rama, tek varezat e martirve dhe dëshmorve në Qabrat, në varezat e qytetit duke mos e harruar as kompleksi memorial në Meje. Kryetari OVL UÇK-s u shpreh krenar për luftën që kanë bërë djem tanë. Sot ne pej përkujtojmë edhe shokët e luftës, dëshmorët e kombit të cilët kanë flijuar dhe jetën për ta gëzojmë ne këtë liri si kur e kemi, edhe për këtë ne sot po përkushtojmë para tyne që kanë dhonë mas shumëti për Kosovë, edhe i uroj gjithë familjet e dëshmorëve, veteranëve, edhe gjithë ata që kanë kontribu për këtë shtetë që ne kemi ndërtu sot, edhe e gëzojmë sot e nes, edhe du ta forcojmë shtetin tonë me gjithë ato kushtet që ka duhet bojmë edhe ma te për nësë kur kanë bo dëshmorët, do të edhe ne jemi të obligumë që të bojmë gjithë shka për shtetin tonë. Emendërime dhe omazhe vazhduan tek të rënët në fshatin Heres si dhe në kompleksin memorial në Shqipojnë të Dushkajës.